Dy vite ma përpara, Milosevici me bandën e vetë boni përpjekje me realizu planin e fundit për të koj, mirë po duke ju falemdëru ushtrisë shlirimtare të Kosovës, nuk u leju një gjë e tillë dhe erdhi edhe intervenimi i NATO-s. Po krizën humanitare, është e vështirë me mendu që kishte me pas intervenim të NATO-s. Prandaj, këta 440.000 njerëz që kanë kalu këtu, nuk i përshëndeta, për ju kërkoj falje as kryetarin, as të tjerët, për arsye se përfaqësuesit institucional sot ndoshta janë në përvall. Nuk e kanë pa të arsyeshme me ardhmë ndërru 440.000 njerëz që kanë vujtë kësajt. Syl nuk po të trajtoj si e përfaqësues se të komik. Edhe bërë edhe vakë jetën në Shqipëri. Ne kemi kalu shumë gjëra me shekuj. Si popull, jemi populli më i rrezikum me sigurinë në Ballkan. Mirë po jemi edhe populli që i kemi dalë në rrugë një armiku e cili quhet Serbi. Planet për çfarosjen e popullit shqiptar nuk janë të vitit 99. Viti 99 është dështimi i gjitha këtyre planeve për cilat Serbia ka investu me vite e me vite, nërsa ne edhe sot nuk jemi bash në nivel të detyrës për arsye se Serbia nuk po flenë. Çdo ditë mundohet me na bo dam në gjitha fushat ndërkombëtare. Dobrica Qosiçi e ka thonë një gjë të sakt për popullin e vetë, që ata gënjeshtrin e përsërisin 100 herë dhe ajo bëhet gjysë e vërtetë. Na nuk kemi nevojë me gënjy asnjë gjë, për arsy se gjatë një shekulli kemi përjetu shumë qka mos flas për pastrimin etnik të Sanxhakut Nishit, për 660 fshatra të djegura, për 250.000 të shpërngulur, po flas nga Sanxhaku i Nishit, nuk po flas nga troje tjera. Marveshja në mes Jugoslavisë dhe Turqisë për shpërngulljen e shqiptarëve është paragu nga Serbia me lek. Ka edhe dokumenta tani edhe nga arkivat e Mbretërisë së Bashkuar sa lek ka marrë Serbia për shpërngulljen e shqiptarëve në Turqi për Sanxhakun e Nishit, po edhe për tjertë. Në periudhën pas suprimimit të autonomisë së Kosovës, kur gjithçka Miloševiqi bani përpjekje me serbizu, e tha dhe kolegja, ne kemi bërë çmos me mbajt njëri tjetrin edhe me mbajt shtetin ton. Pse kemi mbajt na shtetin ton në okupimin e Serbisë? Pse kemi pas dashninë mes veti? Pse kemi pas solidaritet me zveti. Sot, duhet me thonë hapur, na ka hup solidariteti, na ka hup dashnia, dhe vetëm shikojmë që ka mujë me përfitu njoni sa të shkon tjetri. Ne sot zbashku me Institutin për mbrojtjen e kulturës dhe monumenteve historike në Shkup, me komunën e Hanit e Lezit, për çka falenderoj kryetarin përzemërsisht dhe drejtorin e institutit, zotin Skënder Hasani, fillimisht para dy viteve e kemi sjell trenin. Tani, si vjet, po e përpërojmë murin e kujtimit. Këtë mur janë të gravuara thanjat e liderve botnorë
për dëbimin e shqiptarëve. Është mozaiku i nënës shqiptare me fëmijën në gji, i cili paraqet që në momentet më të vështira nëna shqiptare e ka ushqyer fëmijën, sepse nëna shqiptare është tylla kryesore e qendresës tonë. Prandaj faleminderit nën. Armisht e shqiptarë kanë me të shpallë, jo sërbe, ku me ditë që kanë me gjithë dhe tjetër, por ti e ki vërtetu që jeni shqiptarë e denjë, e fortë, dhe jetu i rritë fëmijët ashtu si që në ka hije, na duhet vetëm të ofrohemi, ti harojmë nga pak inatet që i kemi me zvetit, unë me syllën e sylla me mu, edhe të punojmë për shtetin, të aforcojmë shtetin, edhe ky vend tjetë një vend ku do të vinë shumë njerëz për ta vizitu, për t'i lezu këto që ka e në shkru këtu, edhe për të pa nënën shqiptare me fëmijën në gjithë duke ikur nga paramilitarët, para ushtrisë sërbe edhe para të tjerëve. Unë për ju kërkoj falje se sëtë duhet t'i respektoj masat e pandemis për të arrujt njëni tjetrin, me siguri se këtë të bim kishte me qenë 10 fish ma i madhë, mirë po kemi pas shumë probleme për mi këthuj njerëzit, për arsy se na ftesën e kemi bo shumë ma herët, edhe masat janë futë ma të vonë. Mos të zgjasë se unë jem ka pak i keqë, edhe di me keqë përdorë edhe punën, edhe rastin, edhe mja vetit mundësi me full pak ma gjatë, kështu që së përja jep rastin koleges, po përjeftoj kolegun tim, Skender Athonin, që ta mërë fjallin. Nderuari, kryetari i Hanit të Lezit, Refki Suma, të nderuar familja dëtare e Hasan Prishtines, Isa Boletinit, të nderuar protagoniste e këti murali dhe elementit kyç që e ndryshoj rjedhën e historisë për popullin shqiptar. Prezentimin time kam paracitur blasa e vitit 1999, trajektoria e një geopolitike të re. Para 22 viteve, pikrish këtu, ku ndodhemi sot, geopolitika po shkruante një kapitull të re në ribarjen e hartës së re të Ballkanit. Në vend të përallave të vjetra slave që kishin përvetësuar sallonet diplomatike të Evropës së shekullit 19, pikrish këtu në Blac, komuniteti ndërkombëtar i udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, NATO dhe Bashkimi Evropian, po rivendoste për herë të parë një drejtësi të munguar në favor të popullit shqiptar. Lufta heroike e ushtrisë lirimtare të Kosovës e udhëhequr nga bit dhe bijat më të zgjedhur të kombit, projektoi në vëmendjen diplomatike e ushtarake e ndërkombëtare nevojën për të ndërhyrë në një territor të pushtuar arbitrarisht nga forcat pushtuese sërbe. Me 24 mars të vitit 1999, Alianca Veriatlantike NATO filloi të veprojë nga ajri, duke hedhur bomba mbi objektivat vitale e ushtarake e shtetërore të Serbisë, si pika problematike prej ku buronte fuqia pushtuese hegemoniste sërbe. Ishte ky intervenim i parë në mënyrë kolektive i një aliance perëndimore ushtarake që si objektiv kishte motivin humanitar për të shpëtuar një popull të tërë nga kthetrat gjenocidiale të një politike, e cila nuk po pajtohe vetëm me trajtat e pushtimit, por si synim kishte edhe spastrimin etnik. Në shenjë hakmarjen ndaj ndërhyrjes ushtarake të NATO-s, kjo ishte edhe arsyeja pse ato ditë të ftohta të marsit e prillit të vitit 1999, pikrisht kjo fush grop këtu në Blac ishte shëndruar në ferr, por edhe në një farë gome shpëtimi për një mas të madhe njerëzish që shkonte për te i 400.000 vetave.
Historikisht, Serbia është e njohur për planet e tila, që i kishte bërë madje edhe pjesë e strategjive të saj politike e kleronacionaliste, duke filluar nga fabrikimet akademike antishqiptare të Vladan Gjorgjevicit e Jovan Svijicit, e deri te memorandumet gjenocidiare të Vasa Qubrilovicit e Ivo Andriqit, si dhe projekti i fundit famkeq i koduar me emrin Patkoj, që si synim kishte zbatimin e planit të tokës së djegur për të realizuar më lehtë synimin e shëndrimit të Kosovës në një vend pa shqiptar. Por, të gjitha këto plane ra në uj, sepse tiktaku i historisë filloj të logariste kohën si pas një rendit të ri që bota përëndimore po e vendoste, bashkë me dislokimin e mirat të trupave të NATO-s në Kosovë në vitin 1999, prej ku Blaca nga një vend të meri e paniku u shëndrua në një vend për kujtimi, për vujtjet e njerëzve të dëbuar dhe rikthimin e dignitetit të tyre në fokusin e vëmendjes institucionale. Ky memorial që sot ne po e inaugurojmë, përbën në vete një struktur të ideuar artistik e hapsinor, ku harmonishëm bashkjetojnë edhe muri i kujtesës edhe parku i Hasan Prishtinës. Si dy skajet të një rrugë në për të cilën kaloi historia shqiptare e mbaruar me sakrifica e flijime. Për të arritur këtu, jemi sot, ku shteti Kosovës është kurora më kuptimplot të e këti rrugëtimi. Muri kujtesës dhe parku i Hasan Prishtinës e mbushin këtë hapsir me dy nocione më domethënse sociologjike politike. Në njërën anë kemi dimensionin e sakrificës dhe plimimit popullor e portretizua në fëtyrën e një gruaje e cila duke u bërë objekt i një fotografie që bërë gjirën e botës, në fakt ajo po e ndërkombëtarizonte dimensionin e vuajtjes kolektive të shqiptarve, si pasoj e trajtave më çoroditëse të spastrimit etnik që atë botë Serbia po e zbatonte me zelë të pa kursyer. Në anën tjetër, kemi parkun Hasan Prishtina, i cili brenda simbolikës së vetë risjell në vëmendjen tonë një figurë madhore të kombit, si qishte Hasan Prishtina, për të cilin si vjet do të festojmë edhe një jubilej që lidhet me 100 vjetorin e ardhjes së tij në krye të qeverisë shqiptare, duke u bërë kështu kryeministri i 8 me radhë në kohën më dramatike të vitit 1912. Muri kujtesës dhe parku Hasan Prishtina tash e tutje i shërbejnë kujtesës son, jo vetëm për të freskuar të kaluarën, po për të mësuar edhe hapat nga duhet të shkojmë në të ardhmen. Së pari, duke vendosur një standard të ri në memorien e të kaluarës përmes projekteve që afirmon njeriu ton në mikroplan përmes sakrificës individuale dhe solidarizimit kolektiv dhe përmes politikave shtetërore, të cilat do të përpilonin një strategji unike të formimit të institucioneve muzeale, ku do të konservohi dhe studiohi historia e përpjekjeve titanike të popullit tonë për të ruajtur vazhdimësinë dhe biologjike edhe kombëtare. Duke dashur që të jem mirëkuptues në plane dhe idet e përbashkuese, do të përmbyll këtë fjalim timin me modelin që na jep Hasan Prishtina në planin e mendimit dhe veprimit, duke sakrifikuar gjithçka nga vetja në të mirë të interesit të përgjithshëm. Ju falenderit. Faleminderit shumë zotri Luka dhe zotri Asani. I balonshëm gjatë gjithë kohës ishte edhe kryetari i komunës së Hanit të Elezit, e cilin e ftoi para jush për një fjalë rasti, zotri Rufki Suma. Të nderuar të pranishëm, të nderuar qytetarë nga gjitha viset shqiptare, Kosova, Maqedonia, Shqipëria, të nderuara familje të dëshmorëve të kombit, invalidëve, veteranë, të nderuar përfaqësues të ushtrisë Kosovës, policisë Kosovës, të nderuar përfaqësues të adetarëve, të familjeve adetarëve të Hasan Prishtinës, Hizbulitinit e të tjerëve,
të nderuar përfaqësues kryqëzit të kohësh bashkësisë fetare islame, të nderuar artist dhe gjithë ju që jeni të pranishëm këtu. Shfrytëzoj rastin që t'ju falenderoj të gjithëve në emër të komunës Hanit e Lezit, si një koçier ku jeni këtu në Hanit e Lezit, ose pikrisht tek memoriali Blaca 99, vend i cili do t'i kushtohet një memoriali për të treguar historinë tonë që ndodhi 22 vite më parë. Siç dihet, 2 vite më parë, pra në 20 vjetorin e gjenocidit sërb mbi shqiptarët, pikrisht këtu ku jemi u vugur themeli memorialit të gjenocidit sërb mbi shqiptarët që titullohet Blaca 99. Pikrisht nga ky vend ku jemi tani dhe në pjesën tjetër të Maqedonisë është afër ngjitas me këtë pjesë, ka qenë kampi i Blacës që përjetuan një numër i madh ose kaluan më tepër se 500.000 qytetarë të Kosovës që Serbia dëboj me dhunë nga trojet shqiptare. Serbia, e cila u përball me ushtrinë shqiptare të Kosovës, kur nuk ishte mundësi të dilte përball drejt për drejti ushtarëve të ushtrisë shqiptare të Kosovës, ndërmori masakra dhe bëri masakra të ndryshme, kreu akte të turpshme, dhunoi dhe bëri gjithçka dhe më në fund u mundua që të bëjë spastrimin etnik shqiptarëve. Por ajo nuk mundi të bëjë pikërisht fal vëllezërve tanë edhe në Maqedoninë, Shqipëri dhe gjithkund që strehuan, ndihmuan familjet tona dhe ne që ishim në malje kishim edhe më lehtë të qëndrojmë dhe të luftojmë nga se ishim të sigurt dhe dinim që familjet tona janë në duar të sigurta të vëllezërve tanë në Shqipëri, Maqedoni apo vendi tjera. Çka do që të flitet për kohën e luftës, ndoshta është e tepër tani, sepse me disa fjalë nuk mund të përshkruajmë të gjitha. Duke ditur që Serbia ka bërë teror mbi popullin shqiptar edhe faktorin ndërkombëtar i udhëhequr nga NATO, ndërmori ofenziv dhe sulme ajrore kundër Serbisë dhe çaqeve serbe për të ndihmuar dhe përkrahur popullin shqiptar. Kështu që bashkarisht ushtria shqiptare e Kosovës në tokë, forcat e NATO-s në ajër dhe me ndihmën e të gjithë shqiptarë kudo që ishin që ndihmuan në forma të ndryshme edhe në sigurimin armatimit, por edhe me gjëra ushqimore dhe mjete financiare, me një luftë të përbashkët të të gjithëve, arritëm që Kosova të shëndoj fitore dhe çlirohet në 12 qershor në vitit 1999. Ky memorial që është vendosë këto, është shumë e vërtetë që nuk është i tërë, është vetëm nisja. Para 2 vite u bë gruthemeli, u sol treni muzej që pasqyron, në thonë, dëbimin me dhunë të shqiptarve nga Kosova për Maqedoni. Në anën tjetër, sot, 2 vite pas, në 22 vjetorën e krimeve të apo gjenocidit sërbi shqiptarët, po përorojmë edhe murën e kujtesës, ku janë të vendosra apo të shkrira në bronz edhe thënjet e liderve botëror mbi ngjarën në Kosovë. Gjithashtu, pasqyrohet edhe fotografia e nënës shqiptare e cila me foshnjën e vetë, kjo fotografi u përhap në tërë botën dhe tani falënderojmë që e kemi prezent nënën Sherife bashkë me foshnjën e saj që tani kemi 22 vjeçare dhe që na ka nderu me prezencën e saj këto. Të nderuar të pranishëm, unë si kryetari i komunës kërkoja nga institucionet tona të nivellit qendror që të ngrisë një padi kundër shtetit sërb, edhe pse ne individualisht jemi mundu që edhe si komun, ose edhe individ dhe familje të ndryshme individualisht të bëjnë padi kundër shtetit sërb. Por kjo çështje duhet të ngritet në nivel shtetëror dhe qeveria shteti Kosovët bën një padi zyrtare kundër shtetit sërb. Deri sa ne pushojmë, i vje radha të tjerve, kriminelve që ata sot ngrisin pa di dhe në vend se çlirimtarët të jenë me ne të festojnë. Këto ku jemi ne, ata po përballen me drejtësinë ndërkombëtare në tribunalin e Augës dhe po dënohen ose po dalin para drejtësisë për të përballur, për të akuzuar kinë se këta kanë bërë krime, kur të gjithë bota demokratike di fare mirë se krime ka bërë Serbia
e jo ushtria shqiptare e Kosovës. Andaj kërkojmë që liderët tanë, të cilët prisit e luftës dhe qytete, që sot mbahen padrejtisht në burgjet e Hagës, të lirohen dhe të kthehen vendit të vet, sepse ata e kanë vendin Kosovë në liri e lirë, jo në për burgjet e Hagës dhe burgjet tjera. Pa dashur të zgjas më tepër, edhe njerë ju falenderoj të gjithë juve që keni gjithë kohë të vini, qytetarë nga gjitha trojët shqiptare, urime muri kujtesës, urime parku Hasan Prishtina. Falenderoj. Faleminderit kryetar. Në Vllaz të vitit 1999, kishte sëmundje, plag, dhimbje, lot ndarje, kishte vdekje, por kishte edhe lot gëzimi, kishte lojra të fëmijëve, kishte edhe lidhje kurorëzimi. Vllaca ishte jetë në pajetë. Kush ndjen dhe e përshkruan dhimbjen, gëzimin e lirinë më mirë se sa ata që vetë përjetuan Vllacën? E ftojmë profesor Agron Didën për të na evakuuar disa kujtime të qëndrimit disa ditorë në kampin e Vllacës. Një porosi se ne gjenerata e vjetër. Kemi dëgjuar për gjyshërve e stërgjyshërve tanë muhaxher nga Serbia. Ka qenë, e kemi lanë bukën sofër dhe kemi ikur sepse shkijet kishin hyrën katër dhe bëjnë kërdi. Vrajnë bura, gra, fëmi, pleq. Mirë po, shumë kush nuk e ka pritur që kjo histori e përsëritur ndër shekuj e gjenocidit serb ndaj shqiptarve. Do të ndote prapë, me po atë brutalitet mesjetar, në vitet e fundit të shekullit 20. Pas të mereve të papara të regjizim serb të udhequr nga kasapi i Balkanit të bëra në Kroaci dhe Bosni, erdi në rralë Kosova. Aty ka viti 1997 filluan të realizohen operacionet gjenocidale të pastrimit etnik, duke përdorur beturinat e armatës populore, thojza, Jugoslave, gjendarmerisë serbe dhe bandat paramilitarve serb që ishin shëndruar në bisha vrastare nga luftrat gjenocidare në Bosnjë dhe Kroaci. E tërë kjo shmenduri ishte përgatitur me pedanteri dhe kujdes deri në holësi nga ushtarakët serb në general shtabin e tyre në Beograd, të cilët ndihmoheshin me zëll të madh nga mendit e ndritura të Akademisë së Shkencave dhe klerit ortodoks serb. Derisa mendjet e ndritura të Akademisë serbe bënin studime shkencore, thojza, për zhdukjen masive dhe efikase të shqiptarëve. Kleri ortodoks pastron të trurin e popullit serb, që si popull i zgjedhur nga Perëndia, duhet të rok armët dhe të çliroj përfundimisht Jerusalemin serb, zemrën e Serbisë, Kosovën nga shqiptarët. Dërsa kasapi i Ballkanit thoshte, ku ka edhe vetëm një varë serb, është Serbi. Kur dështohen të gjitha përpjekjet diplomatike të SBA-ve dhe të vendeve prirëse të Bashkimit Evropian që kasapi i Ballkanit të ndalë turin e pastrimit etnik, që gjithnjë më shumë intensifikohej në Kosovë, me 24 mars 99-ën ranë bombat e para të NATO-s, të udhëhequr nga SBA-ja kundër caqeve ushtarako-policore serbe në Kosovë dhe në Serbi. Ne shqiptarët e Kosovës e pritëm këngëzjarje me gëzim të papërshkrueshëm. Forca më e madhe ushtarake po godaste armatën gjenocidale serbe. Mirë po, shmenduria e kasapit të madhë vazhdonte. Ata filluan të përgjigjeshin ushtarakisht, edhe pse çdo kush me një fije rrezoni normal nuk do ta vënte këtë. Dhe atër filloj kulmi i shpendurisë. Bandat qetnike, mentalisht të smura, bënin kërdi anajmban Kosovës. Vranin pa mëshirë civil shqiptar, bura, gra, fëmi e pleq, dhe e tërë pasurje atyre pleqkite dhe pasaj digje i deri dhe themel. Vranin edhe kuaj, sepse ishin kuaj shqiptar.
Ushtria Shlirimtare e Kosovës bënte rezistencë heroike që na mbanin të ndjeshim krenar, por ishte e pamundur të këndërvije një armiku që nuk kishte asnjë qëllim racional përveç të vrasë civil, gra, pleq e fëmijë. Kudo dhe kurdo që i vinë të rasti, kjo ishte një katrahur surale. Në qytetet më dha, gjendje ishte gjithashtu e të mërshme, veçanërisht natën, sepse fikeshin dritat e rrugëve dhe nuk lëvizte asgjë. Nuk ndiej as i lehura e zakonshme e qenëve të rrugës. Çdo sekond që kalon të shumë nga dalë, me ndonim se tash do t'ja behnin bishat paramilitare serbe në shpi. Me 31 mars, rapëlloj fuqishëm dera e shtipison. Aksioni i deportimit masiv të popullatës Shqipëri dhe Maqedoni ishte në maksimum. Unë së bashku me vlaun tim dhe familjarë tjerë pas një utimi me në terenin e holokaustit shqiptarë që zgjati 8 orë, mbërim në Blac. Dhjetëra mijëra njerëz tashmë ishin vendosur aty. Në fush të hapur, dësa trenat përplos me burra, gra, fëmijë e pleq vazhdonin të vinin pa pra. Pamja ishte apokaliptike. Mirë, por ne tashmë kishë shpëtuar gjallë dhe brenga jonë më e madhe ishte se si kemi prindërit atje të vafërmit fqit që i lam prapa. Këtu shpejt e vrejtëm se nuk ishim të haruar në këtë humtir, për kundrazin nga do gëllon të aktivitet. Vullnetarë të shoqatave shqiptare, si Kalliri e Mirësis, pasaj Kryqi i Kuq dhe Gjysmana e Kuqe, Nëna Tereza e të tjera, shpërndanin ushqime pa u ndalur dhe me një shpejtësi e efikasitet të madh. Shumë shpejt edhe neve në ardhi radha për të furnizuar me ushqim të bollshëm, çfarë lehtësimi, çfarë ngrohtësie na pushtoi zemrat, kur i shihnim këta djemt të ri si punonin, si luaj. Njëri prej tyre më tha, nuk keni me pas asnjë problem me ushqim, jemi të punon 24 orë në ditë për me pru ushqime. Kemi probleme me depërtun blatë se policia Macedona se po në ndjekje, po në rrë me kërbaqë. Por ne po depërtojmë me traktor, me rimorkjo, me këllica. Një tjetër më tha, tërë ditë të fundit veç 2 orë gjumë kam ba. Pasta i dëgjova grupet të rrishë shqiptarë të dëgjova se grupet të rrishë shqiptarë të shtrirë në asfalt me trupat e tyre ndalonin autobus të stërnë bushur në rrugën e tyre dhe Shqipërisë, ku ishin drejtuar më urdhër të policisë Macedonase. Për këtë gjë, po këtë gjë e këshin bërë edhe në Gostivar më pa treguar më vonë një kosiri yjnë që na vendosi mua dhe vlanë tim me familjet tona në shtëpinë e vetë. Ky ishte solidariteti, më shembullor që mund të imagjinohet. Këta njerëz bujarë më kanë bërë të ndjehem krenar që jam shqiptar si asë njëherë më parë në jetën time. Mirë, po policia Macedonase, si pas të gjitha gjasve, e dominuar nga qetnik serb, mbron të regull, thojza, në Blac, me një zel të pabesueshëm. Me sytë e mi kam parë, një polis të armatosur me automatik, duke rahur me kërbaq, një grua shtatë zanë, që priste në resht, pa livizur, pran rrugës asfaltit, ishte data 2 ose 3 prill paradite. E rahu dheri sa e vërdzuva për tokë. Ata që në kujtojnë të kaluarën janë të detyruar të përsërisin atë. Është një thënie shumë e famshme që para një shekulli e ka thënë George Santayana, filozof, shkrimtar dhe intelektual amerikan me prejadë spanjole. Monumenti që kemi përpara, dëshmonë se ne nuk kemi ata që harojmë. Projektusi i këti dokumenti, i këti monumenti më falni, Luan Tashi, së bashku me zotën Jahja Luka, dhe piktorin Fatos Kabashi, autorin e këti mozaiku madhështor, e kanë përjetësuar egzodin e Blacës i cili në nxjallë tërë emocion njën e qëndresës njërzore, të ngadhnimit të jetës ndaj vdekjes, të të mirës ndaj të kesjes, të nënës simbol i jetës së re, që nuk ka forë që ndalën për të shpëtuar foshnjën e sajë. Monumenti ravizon shtektimin e shqiptarëve gjatë historisë.
Periudat e bardha dhe ato të zeza alternojnë njëra pas tjetës në aksin e paskajshëm kohor dhe kulmojnë me mozaikun e fotografisë famshme të fotoreporterit të luftës së agjensisë Reuters, Sarajevasit Damir Shagol. Kjo fotografi e nënës shqiptare me foshën e sa energji u botua edhe në ballinën e gazetës amerikane Times, e cila e pushtoi barbotën. Ajo u bë simbol i egzodit të shqiptarëve të Kosovës, andaj edhe është vendosur me plot merit më në qendër të këtij memoriali madhështor. Të shpresojmë se ky memorial do të mbetet i fundit në historinë tonë, të trish të përndjekjeve, të orvatjeve të pareshtura për shfarosjen e shqiptarëve nga kasapët e çmendur serb. Edhe pse e dim se ata ende nuk kanë shprehur pendimin për atë që kanë bërë. Pa arë në këtë vend udhëheqësit e ardhshëm serb, me kërku falje botrisht për krimet e pararësve të tyre, dhe pa arë në këtë vend priftri të ardhshëm të kishës ortodokse serbe, për të rënë në gjunjë dhe për të kërkuar falje për pararësit e tyre, që i kanë bekuar hordhit kriminalit qetnike duke i yshtur që të vrasin shqiptarët në luftën e shenjt në Thojza për të shliruar përfundimisht Jerusalemin Serb-Kosovën, ne nuk do t'jo falim ma. Kur? Me haru, jo se jo. Në fund kam edhe një falënderim të veçantë për realizimin e këtij projekti madhështor për zotin Jahja Luka, për kryetarin e shoqatës për kthimin e shqiptarëve për gulgatrohet e veta në Prishtinë dhe Skender Asani, drejtor Institutit të Trashëgimit Shpirtërore dhe Kulturore të Shqiptarëve në Shkup. Ju faleminderit. Faleminderit shumë zotrit Dida. Tani do t'i ndajmë disa mirënjohje për ata që kontribuan për ngritjen e qendrës së gjenocidit. Për të bërë shpërndarjen e mirënjohjeve, ftoj zotëri Skënder Asani dhe Jahja Lukën. Mirënjohje për zotëri Rufki Suma. Mirënjohje për zotëri Luan Toashi. Mirënjohje për ansamblin Shota. Mirënjohje për Vajit Daci. Ndërsa tash, ftojmë që të përurojmë dhe të bëjmë zbulimin... Mehmet Prishtina, Halil Koca. Okej, më falni. Atëherë ftoj zotri Mehmet Prishtina. Nuk do t'ju mbaj gjatë, por kur flitet për figurën e Hasan Prishtinës, nuk mund të kaloj ana ime subjektive pa i thonë 2-3 fjalë. I nderuar kryetari kuvendit Hanit e Lezit, zoti Rufki Suma, miku jon Jahja Luka, kryetari shoqatës për kthimin e shpengullur nga trojet e veta, Hasan Prishtina, Skënder Asani, drejtori Institutit për Trashëgimi Shpirtërore Kulturore të Shqiptarëve në Shkup, me fjalë tjera i Institutit Albanologjik, i nderuar miku im Gazmend Buletini, Parim Kosova, Zahir Kastrati, Nipi Shavan Polluzhës,
interpret i figurës e Ismail Qemalit Bedri Selmani, diplomat karrierës Sylukshini, ish zëvendësministri jashtëm Besnik Hoti, Nazmi Ajdari, të gjithë ju të pranishëm. Bllaca e sotme dhe fryma asaniste për të ruajtur kompaksitetin kombëtar. Është mirë që Asan Prishtina edhe sot paraqet burim frymëzimi, por kjo nuk do mjaftonte nëse emri i tij lakohet vetëm në për fushata zgjedhore. Hasanizmi si kauzë dhe si frymë duhet mbajë gjallë gjenerata të reja me energji dhe vizion, si dhe duhet ushqej me dinamizëm politike në shtetënore e institucionale, duke i referuar pikërisht porosive të këtij viganit të mendimit dhe veprimit politik shqiptar. Sot në brezin ndërkufitar Kosovë-Maqedoni e Veriut inaugurohet qendra përkujtimore Bllaca Natanon, qendra e gjenocidit të shkaktuar nga ona e Serbisë, në kuadër të së cilës janë të integruar muri kujtesës dhe pllaka e parkut Hasan Prishtina. Kjo qendër përkujtimore ngërthën e vete sematikën e vuajtjeve të shqiptarëve, si pasojë e dëbimeve veprimeve gjenocidale të pushtuesve grabitqar. Të kujtosh të kaluarën nuk mjafton. Nëse nuk i shtojmë edhe segmentin e institucionalizimit të së djeshmes në emër të vërojtimit të së ardhmes. Pikërisht kjo qendër përkujtimore që po i inaugurojmë sot ka për synim rivendosjen e sensit vlerësimit profesional ngjarjeve nga e kaluara që kanë qenë gurë kilometrik në zhvillimin e procesit historik. Bllaca vitit 99 dhe një dimension krejt tjetër i zhvillimit ngjarjeve është sepse lumi i gjatë i njerëzve që po ikin nga votra e tyre stërgjëshore, po derdhej në pelgun e thellë të ndërgjegjes njerëzore. Trenat e stërmbushur me debur kosovar ishin alarmi i fundit që aktivizoi zërin e arsyes në shumë kancelari botërore, përfshi edhe Shqiprin, shtëpin e bardhë në Washington, ish presidentin Amerikan Bill Clinton, si dhe si pas dëshmive disa autorve, i cili kishte qeni tronditur nga pamja me trena që bartnin vaj fëmijë, shpleq, gra, traskapitur nga dhimja e përzenjes nga shpite tyre. Ky plan djallëzor dështoi fal organizimit dhe menaxhimit të situatës edhe nga ona e shqiptarve të Maqedonisë, të cilve ju kemi shumë bërç dhe ju themi faleminderit, të cilët nuk lejuan që vëllezërit nga Kosova të shpërndashin nëpër botë, duke ofruar mikpritje të ngrohta, ata hapen zemra dhe shtëpitë e tyre, ofruan gjithçka që patën dhe u bë boll projekteve panslaviste për largimin e shqiptarëve nga trojet e veta shekullore. Ky qendrim i shqiptarëve nga Maqedonia në vitin 99 ta kujton një situatë ngjashme që kishte ndodhur gjatë viteve të vështira në kohën e luftës ballkanike dhe luftës së parë botënore. Edhe atëherë shqiptarët ishin në shënjestër të planeve gjenocidale në kuadër të luftrave pushtuese të serbëve të tjerëve që ishin zhvilluar në vistat shqiptare. Në pranverën 1914, serbët kishin intensifikuar ofenzivat e tyre në Kosovë dhe në vise tjera të banuara me shqiptarë. Kjo ishte prodhuar, ku ishte prodhuar një gjendje paperballueshme në terren, ku popullata civile ishte detyruar të largohej nga votra e tyre për të shpëtuar shfarosjes fizike. Në këtë periudhë kohore, Hasan Prishtina ishte antar i kabinetit qeveritar të Turhan Pash Permetit, në cilësinë e ministrit drejtësisë dhe u mor drejt për drejt. Me zgjedhjen e çështjes së refugjatëve nga Kosova, të cilët po përjetonin mizoriq njerëzore të soldatistikës serbe. Ishin në ikje mbi 10.000 shqiptar, vetëm nga ana e vushtrisë Ortakollit dhe Drenicës, dhe gjithsej, si pas dhënave dokumentare, mbi 100.000. A i kishtë artu një plan konkret aksional që i kishtë të dorëzu qeverise Heinrich Löwenthal, ambasador i perandorisë Austro-Hungarisë e Durrës, duke propozuar që refugjatet sistemuan në Shqipëri e jo në Turqi, në mënyrë që të mos largohen në vendet e larta, sidomos në shkretirat e Anadolit. Sipas Hasan Prishtinës, nëse lejohej largimi i shqiptarëve në këto përmasa të frikshme, kjo do ishte një tragjedi e vërtet për Kosovën, sepse ajo do zbrazej dhe kështu do realizohet synimi serbomadh për një Kosovë të pastër pa shqiptar. Por shpërthimi i luftës parë botërore pamundsoi realizimin e këtij plani, ndërkohë që edhe dëshira e shqiptarëve për të emigruar nga Kosova u dobësua.
Jo parësyje është thënë se historia përsëritet për ata që e harrojnë. Tani, kur po e inaugurojnë qendrën përkujtimore Bllaca 99, në kuadër të së cilës ndodhet muri i kujtesës dhe parku Hasan Prishtina, na kujtohen ato momente dramatike që ndërlidhen me qenin shqiptarë dhe përpjekjet për të refuzuar plane djallëzore që synonin pastrimin etnik të Kosovës nga elementi shqiptar. Dikur Hasan Prishtina ishte strategja atyre përpjekjeve dhe mbetet të studiohet politikisht, skencerisht, shkence dhe shkencerisht doktrina e tij, e cila jo rrallë është e përdorur edhe për nevojë elektorale të politikanëve. Do më thonë vetëm në përfushata. Është mirë që Hasan Prishtina dhe sot paraqet burimin, frymëzimin, por kjo nuk do mjaftonte nëse emri i tij lakoi vetëm në përfushata zgjedhore. Hasanizmi si kauz dhe si frym duhet mbaj gjallë gjenerata të reja me energji dhe vizion, si dhe duhet ushqej me dinamizëm politikën shtetënore, institucionale, duke ju referu pikërisht porosive të këtij viganit mendimit dhe veprimit politik shqiptar. Ju faleminderit. Faleminderit shumë. E tani ftoj Halil Koca. Ndërsa tani në kuadër të ansamblit Shota, ftoj zotrin Nusret Muçiqin. Ndërsa tash, ftojmë që të përurojmë dhe të bëjmë zbulimin e murit të kujtesës dhe parkun e ideologut të bashkimit dhe pengimit të shprenguljeve të të madhit Hasan Prishtina në qendrën memoriale Bllaca 1999. Ftoj zotria Jallukën, Skënder Asanin dhe kryetarin zotri Rufkisumën, si dhe nënën Sherife Luta me vajzën Besjana Luta, e cila atë botë kishtë Mozaiku, Fatos Kabashi dhe Luan Tashi. Tani ftoj të zbuloni edhe pllakën e parkut Memorial Hasan Prishtina. Thank you.